hidhen poshtë hipotezat që Neymar Seli do të përfitonte një shumë të madhe nëse do të bënte vrasin e Liridona Ademaje sepse do të përfitonte nga shteti suedez për shkak të siguracioneve të larta. Këtë hipotezë ne e kemi dëgjuar disa herë, madje ka qenë e para, gjë që të gjithë kanë menduar se ka qenë motivi kryesor i vrasjes. Këtë gjë e ka hedhur poshtë pikërisht personi me të cilën Neymar Seli ndante biznesin e tij në qytetin e Suedisë, që pikërisht kishte punësuar edhe Liridonën, bashkëshortin e tij, dhe hiqej nëpër media sikur kishte biznesi i tij që fitonte goxha të ardhura. Nga kjo punë por që në fakt rezultonte e kundërta. Shkak për këtë gjë ka qenë vetë fakti që Neymar Seli angazhohej edhe në disa biznese të tjera që për fatin e tij të keq, as ato nuk e rezultuan të suksesshme.